Afro 8.000 pasagjerë me 1.500 automjete janë larguar nga vendi ynë një natë më parë përmes pikës kufitare të portit të Durrësit drejt Italisë me 6 tragete. Pavarësisht numrit të madh të shtetasve shqiptarë dhe të huaj që kthehen pas përfundimit të pushimeve verore, vendet ku jetojnë dhe punojnë nuk janë shënuar radhë të gjata. Jo, nuk kemi shumë. Pas në qere bare. Gjënë... Oke, ka repetitave, ju hasin me kesa... Nga herë të tjera po. Të herë... Tamam, regull. Shpresoj më të mirë, andi, janë... Kanë hecë për para. Themi që kanë hecë për para. Bëdë qefi, andi. Çdo gjë është organizuar, është shumë mrekulli. Çdo gjë shkon si duhet. Vërtet. Edhe ka përparimin nga vitet e kaluara, gjithnjë më mirë shkon puna. Për të përballuar fluksin në rritje, policia e Kufirit në bashkëpunim me kompani detare punojnë me kapacitet të plot duke vënë në funksion 30 sportele. Gjatë 3 ditëve të fundit nga Durrësi drejt porteve të Barit dhe Ankonës janë nisur me tragete 27.400 udhëtar me afro 6.030 automjete.